Në një program operativ janë kryetëduar në rizmat, njëna në arterin komunikans të përparë me anterior, kurse tjera në arterin cerebri media. Pacientat nuk kanë pas nevoj që të shkojnë në kujdesin intenziv, por janë këthyre në repartë, janë zgjuar dhe pa ndonjë deficit neurologjik. Këto operime matë sofistikume i kryse bashkë unë me se bashku me ekipen dhe nuk janë të zakonshme në asnjë qendër neurokirurgjike që të operohen dy aneurizma gjatë një dite. Përveç shpëtimit të jetës, është që janë kursyer dhe mjete materiale buxhetit të Kosovës, ku të tri aneurizmat së paku kishin mi kushtu rreth 100.000 euro. Të në operacionet më të vështira në neurokirurgji, edhe mund të themi se në operacionet më të komplikume në lamin e neurokirurgjisë, ku vdekshmëria këtyre pacientave disa herë mund të më shku edhe deri në 50%. Për operacionit jam konë katastrofë. Më si jam operuon, jam së kur me konë, e ke po që thujnë pleshtin e si me konë shtatat mëreti të shetitën, të shto jam që. Na kanë këqyrë edhe në Amerikën, Gjermani, mjek matë mirë s'ki. Kur s'ku me nuon, thë isha ka me dekë.